137 kg kokainë nisur nga Ekuadori i kapet në Durrës, agjentët zvendësuan drogën me Orisa, arrestojnë dy trafikantë, i treti shpëton. Autoritetet doganore bllokojnë 1.6 milion litra gaz të destinuar për ngrohje. Kompania nuk ishte paguar detyrimet, dëmi në buxhet 350.000 euro. Qeveria e konsideron të suksesshëm sezonin turistik për shkak të numrit të lartë të vizitorëve, por ministri Klosi akuzon kryebashkiakët për abuzime. Ekonomia mbetet në fokus të premtimeve të fushatës elektorale në Kosovë, por kandidatët flasin edhe për shtimin e buxhetit në arsim dhe shëndetësi. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Një operacion ndërkombëtar kundër trafikut të narkotikëve u finalizua me kapjen e 137 kg kokainë. Droga me vlerë 10 milionë euro ishte nisur nga Ekuadori me destinacion portin e Durrësit, por agjentët e zbuluan kokainën në kontenier dhe e zvendësuan atë me pako me orizë, duke ndjekur trafikantët. Dy prej tyre u arrestuan në Durrës, ndërsa pritësi i mallit, Gentian Malindi, arriti t'i shpëtoi policisë. Lidhja e grupeve kriminale shqiptare direkt me burimin e kokainës në vendet e Amerikës Latine konfirmohet edhe nga një tjetër operacion ndërkombëtar antidrog. 137 kg kokainë nga Ekuadori pritej në portin e Durrësit nga tre persona, dy prej të cilëve u arrestuan. Sinjali i parë u dha nga autoritetet greke më 26 gusht të këtij viti, pasi kontenierët me banane arritën në portin e Pireut. Operacioni u koordinua nga DEA amerikane, ndërsa oficerët shqiptar zëvendësuan kokainën duke mbushur pakot me orizë për të realizuar dorëzimin e kontrolluar. Pas mbërritjes së dy kontenierëve mesin e shtatorit në portin e Durrësit, për disa ditë ato u mbajtën në nënvëzhgim për të parë se kush do të merrte drogën. Ky është momenti kur punonjësi i sigurisë së portit Ardian Bega merr nga një prej kontenierëve pakot ku mendonte se kishte kokainë dhe i fut në një çantë sportive. Së bashku me të arrestuarin tjetër Alban Mustihaka, ky i fundit punon një smirmbajtje e një anije peshkimi, dalin nga rrethimi i portit me një makinë ku gjendej edhe Gentian Malindi, por pa e ditur se ishin në nënvëzhgim nga policia. Rrugës dytësore drejt golemit konstatojnë se pakot ishin të mbushura me orizë dhe i hedhin jashtë mjetit. Pronari anijes së peshkimit, Gentian Malindi, arrin të shpëtoi policisë, ndërsa dy të tjerët, për të cilët është vendosur edhe masa e sigurisë arrest me burg nga gjykata e krimeve të rënda, u arrestuan nga forcat operacionale. Pronari anijes së peshkimit i shpallur në kërkim nuk është një emër i panjohur. Ai është arrestuar nga policia në vitin 2013 pasi në një furgon mallrash i u gjetë rreth 300 kg kanabis, por më pas u la i lirë nga gjykata. Në daljen zyrtare, policia e shtetit nuk qartësoi nëse Malindi është porositësi i kontenierëve me banane apo pritësi fundori drogës. Drejtoria hajtimore qendrore, në bashkëpunim me prokurorinë e krimeve të rënda, vazhdon punë intensive për identifikimin e personave të tjerë të implikuar në këtë aktivitet kriminal. Sipas burimeve nga policia, sasia prej 137 kg kokainë me vlerë 10 milion euro, pasi të përpunohej dhe të përzihej për ta shtuar në peshë, do të trafikohej në vendet e BE-s. Kjo është sasia e dytë më e madhe e kokainës së kapur në Shqipëri pas rastit të shkurtit të 2018-s, ku u sekuestruan 613 kg kokainë po në portin e Durrësit, në kontenier me banane që këtë herë vinin nga Kolumbia dhe ishin porositur nga Arbër Çekaj. Në të dyja rastet, policia dhe prokuroria kanë ndërhyrë përpara se drogat të mbërrinte në destinacionin final, duke mos bërë të mundur kështu zbulimin dhe arrestimin e trafikantëve të mëdhenj të drogës. Bllokohet një sasi e madhe gazi që ishte destinuar për ngrohje. Autoritetet doganore sqarojnë se subjekti ishte shmangur detyrimit, duke shkaktuar një dëm prej 350.000 euro, ndërsa kishte abuzuar edhe me cilësinë. Administrata doganore si dhe inspektorati qendror teknik pas një verifikimi afro 3 mujor kanë bllokuar 1.6 milion litra gaz. Autoritetet nuk bëjnë të ditur emrin e subjektit, por thonë se kompania nuk ka paguar detyrimet doganore, konkretisht aksizën, ndërsa gazi lëngshëm ishte i destinuar për ngrohje dhe jo për qarkullim automjetesh. Subjekti
ka hedhur në qarkullim rreth 1.6 milion litra gaz natyror të lëngshëm, pa paguar detyrimet e akcizës. Në total, detyrimi munguar dhe penaliteti vendosur ndaj këtij subjekti arrin shifrën prej 38 milion lekësh ose parafërsisht 350 mijë euro. Autoritetet kanë ndërvepruar me njëra tjetrën duke identifikuar subjektin dhe duke e penalizuar atë për cilësinë e produktit, modalitetet, formën e shitjes së produktit, si dhe referimin administrasë doganore, e cila do të bëjë referimin edhe për në prokurori. Ky kontroll ishte në vazhdim e planit operacional në luftën kundër informalitetit. Gjatë muajit shtator, kontrollet janë fokusuar tek sektori hidrokarbureve, aty ku dyshohet se shmangja detyrimeve është edhe më e madhe. Shqipëria mori një po nga Parlamenti Gjerman, i cili miratoi me shumicë votash dokumentin për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Kjo është era e parë që Bundestagu merr një vendim të tillë, pasi në rastet e mëparshme procedura nuk ka mbritur deri tek votimi. Më njëherë pas votimit në Parlament, ministri i jashtëm Heiko Maas i ka bërë thirrje dy vendeve skeptike të marrin të njëjtin vendim. Shefi i diplomacisë gjermane ka kërkuar nga Franca dhe Holanda të mbështesë hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Numri turistëve të huaj që zgjodhën Shqipërinë për të pushuar gjatë verës është rritur ndjeshëm krahasuar me vitin e kaluar, por ministri Blendi Klosi ka theksuar rëndësinë e përmirësimit të standardeve, ndërsa nuk i ka kursyer kritikat për kryebashkiakët. Sezoni turistik ka qenë i suksesshëm për ministrin Blendi Klosi në aktivitetin për certifikimin e paketave ekoturistike. Ai theksoi se ndonë se ka akoma shumë për të bërë, këtë vit numri turistëve është rritur ndjeshëm në raport me vitin e kaluar. Ja dorëm këtë vit, të së bashku me ju, të shnojë një sezon turistik, ku reviewt dhe komentet e ardhura nga operatorët turistik ishin gjithmonë në rritje. Dhe i përmirësim shumë më dukshëm, sesa edhe vetë shtimi i numrit turistëve krahasuar me vitin e parë. Por ministri lëshoi kritika edhe ndaj kryebashkiakëve, për të cilët tha se ndryshimi i ligjit të mjedisit ka prishur shumë interesat të tyre. Është e vërtetë se mbrojtja e këtyre zonave ka dëmtuar një komunitet vogël që është komuniteti i Kapdashur duhet biznes në tokë. Por ama është shumë më mirë që parqet tona natyrore, është shumë më mirë që parqet tona të mbrojtur, të jenë të bukura ashtu si Zoti i ka krijuar. Vlerat e tyre janë shumë më të veçanta se sa idejt e një gjenerate. Vlerat e tyre janë shumë më të veçanta se sa dëshirat e një kryebashkiaku. Klosi njoftoi se nuk do të jepë më leje për biznese që shkaktojnë ndotje të lartë akustike. Mbyllet faza e dytë e aplikimit në universitete, gjuhët e huaja kanë shpallur listat e fituesve ku rezultojnë ende 300 vende bosh. Këtë vit është vënë re interesi ulët për disa deg, ndërsa rusishtja rrezikon të mbyllet. Universiteti i Tiranës shpalli listën e studentëve fitues të raundit të dytë. Në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja janë ende 300 vende bosh, për të cilat dekani shprehet se interesi i studentëve është në ulje. Ndjejmë një rënje e cila ka ardhur si rezultat i ngritjes së mesatares, që sot për Fakultetin e Gjuhëve të Huaja është 7.5. Megjithatë, ne si fakultet po mendojmë që të ofrojmë programe të reja në vitet që vijnë, të cilat mos të ngjallin këtë lloj keqkuptimi, sikur jemi një fakultet mirëfillim mësuesie. Ndërkohë, edhe në Fakultetin e Historisë dhe të Filologjisë janë 290 kuota të lira për ata student të cilët duan të regjistrohen në njërin nga programet e studimit. Të rinjt, të cilët kanë pritur zhvendosjen e vijës së kuqe dhe nuk kanë shpallur fitues, mund të presin ende, pasi raundi i dytë ka edhe 4 faza të tjera. E vetmja degë e cila nuk ka asnjë student të regjistruar është gjuha ruse, e cila rrezikon të mbyllet. Interesi i lartë është vënë re për gjermanishtën. Inspektoriati i Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit vijoi aksionin për prishjen e ndërtimeve përgjatë Bregdetit të Vlorës. IKMT sqaroi se do të prishin 60 objekte që nga uiftot dhe deri në Orikum. 10 pronar të bizneseve që ndodhen në zonën mes Radhimës dhe Orikumit nuk paten kundërshtime, por ata kanë kërkuar të njihen më shumë me detajet e projektit. Aksioni nisi në fillim të muajit shtator dhe ai synon t'i hap rrugë projektit Lungomare 2. Kuvajti është përgjigjur me njëherë apelit Bashkisë së Tiranës për të ndihmuar familjet e prekura nga tërmeti. Gjatë shpërndarjes së pakove, kryebashkiaku Velia i premtoi edhe rindërtimin e shpejt të shtëpive. Një javë pas rënjes së tërmetit, një pjesë e familjeve që u dëmtuan nga lëkundjet e tokës morën ndihmat e para.
Kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, dhe ambasadori i Kuvajtit në Tiranë, pan nga afër shpërndarjen e pajisjeve elektroshtëpiake, ushqimeve si dhe veshjeve për banorët. Kemi sot 3 trailerat e parë, që ka qenë një përgjigje imediate e ambasadës Kuvajtit, e popullit kuvajtian, e qeverisë kuvajtiane, një përgjigje imediate me 3 trailera që na kanë sjellë nevojat bazë të emergjencës. Nevojat bazë të emergjencës janë batanijet, dhe kemi një kamion vetëm me batanije, ushqimet, kryesisht për familjet tona, të cilat në zonat ku janë prekur janë familje shumë të forta. Pra, mjafton vaj, mielli, orizi, sheqeri, makaronat, për të rimëkëmbur veten dhe le të themi për të kaluar këtë fazën e emergjencës, teksa ne jemi duke ndërtuar shtëpitë e tyre. Ndërkohë që ambasada e Kuvajtit na ka ndihmuar edhe për pjesën mbas ndërtimit të shtëpive, pra përveç se do ndërtojmë disa shtëpi bashkë, kemi marrë tani dhe elektroshtëpiaket, lavatriçe, frigorifer, shumë pajisje që disa prej këtyre familjeve tashmë në ndihmë ekonomike dhe tashmë të përvuajtura, as nuk i kanë pas ndonjëherë. Me shtëpi që janë ndërtuar në vitet 50-60, me shtëpi që janë ndërtuar me mjete rrethanore, me gur, me balt, me kasht, me kalamishte. Veliaj u shpreh se Shqipëria ka nevojë edhe për ndihmë afatgjata, si zjarfikse, bote dhe shkallë për raste urgjente. Mbajmën vitin 91, kur u pushtua Kuvajti, Shqipëria ishte vendi i parë, i cili jo vetëm njohë qeverinë e Kuvajtit, po dënoi atë sulm dhe atë fatkeqësi që i ndodhi popullit kuvajtian. Ja si vjen historia, kthehet rrota, edhe sot kemi ne nevojë. Edhe Kuvajti në fakt ishte i pari që na ndihmoi dhe shpresoj shumë që edhe shumë ambasada të tjera që ne kemi kërkuar një ndihmë. Sot jemi në fazën e nuk kemi nevojë për trajnime, për seminare, për konferenca, për workshope. Pak a shumë e dim si bën këto gjëra, kemi nevojë për ndihmë konkrete. Ne kemi nevojë shumë për zjarfikse, për bote, ne kemi nevojë shumë për zjarfikse për shkallë, që janë kryesisht proceset kryesore të evakuimit, pra zjarfikse shkallë për të shpëtuar njerëzit dhe zjarfikse bote, kryesisht për të përdorur motopompën e tyre të ujit kur kemi raste përmbytjes. Bashkia e Tiranës menjëherë pas tërmetit ka nisur punimet për rindërtimin në banesave të dëmtuara. Në Bashkinë e Matit dhe atë të Klosit, qytetarve u duhet presin në radhë me ditë të tëra për të aplikuar për dokumentat e identifikimit. Shërbimi ofrohet vetëm në një sportel, ndërsa kompania Aleat nuk jep asnjë përgjigje për situatën e krijuar. Për të aplikuar për kartë apo pasaport, qytetarët në Mat dhe Borrell duhet të presin në radhë. Kur kanë mbetur edhe pak muaj nga përfundimi i afatit për të rinovuar mjetet e identifikimit, në zyrat e Aleat çdo ditë vjet re një numër i madh qytetarësh. Ata fajsojnë kompaninë e cila sipas tyre punon me një numër mjaft të reduktuar sportelesh dhe punonjësish. Ka disa ditë që vim, radhët janë të gjata, ne mendojmë që do shto numri punonjësve në këto institucione, sepse populli vuan sidomos mosha e tretë për cilët janë të lodhur nga jeta. Po me e ti kështë element një tjetër, e në mos e përrajmë gjithë ditër shtu. Unë ku mërë qyrë në të jetë. A në qëto dhe e sportelë? Po e nështë diskutu e sportelë, njëtë pak të në qëtë që t'japi këtu kartat, një një qëtë të aplikë për mendimin tim. Edhe në Klos, në këtë zyrë, vijon të shërbej vetëm një punonjës, duke e bërë situatën të papërballueshme. Qytetarët e janë drejtuar sporteleve të aplikimin në të gjithë vendin, pasi rreth 1.5 milion dokumente identifikimi kanë skaduar. Drejtuesit në bazën ushtarake të Pashalimanit vendosën orare fikse për kalimin e personave që kanë bizneset në Karaburun. Por kjo situatë nuk është pritur mirë nga punonjësit të cilët kërkuan zgjidhje pasi u dëmtuat puna. Rreth 200 persona që punojnë në bizneset pranga dishullit të Karaburunit nuk janë lejuar të kalojnë nga baza e Pashalimanit për para orës 8. Një urdhër i komandës së bazës i bërë një orë vetëm gjatë mëngjesit i ka gjetur të papërgatitur këta punonjës. Urdhri i bazës ushtarake përcakton kalimin vetëm nga ora 8 deri në 15, por sipas bizneseve një vendim i tillë i penalizon, pasi bizneset e tyre duhet të kenë punonjës gjatë 24 orëve. Qështë kjo punë vetë unë punë në orën 8 dhe u punoj në zyrë, ajo është biznes në ujë, ka shërbim 24 orë, ka nevoj për njerëzit, ka nevoj të rishë atje, është ujëa, është grabiqari, është shërbimi, është ka një mija një gjera kjo si biznes. Edhe imi të pambërëtur, na vjen keq imi të pambërëtur. Problemi këtu që ndronë sepse ne, me ne poluet, poluet për faktin sepse nuk kemi kohë dhe asë më dhe nerva që të meremi me gjithë morë me këtë problem. Na blokojnë të shkojmë në punë, na blokojnë që të jetojmë. Është totalisht është tendencioze, po i bën leje nga 2-3 në vit. Që ose nuk nëjep zgjidhje, rruga do bllokohet totalisht, do ketë dhe ndoshta dhe protesta akoma dhe më të egra. Pa raport të hyrse të bazës ishte bllokuar nga automjetet e shumt, por edhe punojësit, të cilët kërkuan zgjidhje të situatës.
Ndërkohë burime nga baza e Pasha Limanit bëjnë me dije se ky vendim është marrë për të rritur masat e sigurisë në zonën ushtarake. Autoritetet në bazë qarruan se ka edhe një rrugë alternative për të kaluar tek këto biznese. Në afërsi të Karaburunit ushtrojnë aktivitetin biznese kryesisht të peshkut, por edhe bletëricit dhe blektorët. Ka nisur në Selenis puna për ndërtimin e argjinaturës dhe paneleve mbrojtëse për gjatë lumit Shushis, që është dega kryesore e vjosës. Teksa inspektoi punimet, ministri Bledi Çuçi u shpreh se këto masa janë marrë për të frenuar përmbytjen dhe gryerjen e tokave bujqësore, si dhe vërshimin e prurjeve të lumit në stacionin e ujit pishëm. Në total investimi ka blerën e 3 miliard lekve. Ministri Bujqësisë garantoi se punimet do të përfundojnë brenda muajit nëntor. Rritja ekonomike është premtimi kryesor i kandidatëve për kryeministër në Kosovë. Ata kanë trajtuar edhe problemet të tjera me cilat përballet vendi, siç janë investimet në arsim dhe shëndetësi dhe emigracioni i lartë. Kandidatët për kryeministër të Kosovës vijojnë fushatën për zgjedhjet e 6 tetorit në qytete të ndryshme, në qendër të të cilave janë premtimet, kryesisht ato ekonomike. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti beson ndër të tjera se do të shtojë buxhetin në disa fusha prioritare. Projektet e intervenimit në arsim, në shëndetësi, në bujqësi e në ushtri do të kenë gjithsej 720 milion euro financim shtesë për projekte kapitale, grante për hulumtime shkencore, bursa studentore dhe projekte inovative. Ndërsa për kandidatën Vjosa Osmani të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kandidatët e tjerë janë të vetëdijshëm për fitoren e saj. Ti je fitoria jonë aq e fortë, sa që askush të mos mund të luaj më me interesat e qytetarëve të Kosovës. Askush më. Për ne Kadri Veseli, kandidati i PDK-s, është përqendruar tek frenimi i emigracionit dhe mbështetja e politikave për rinin. Do të jam për krah çdo qytetar i vendit tim. Një mesazh e kam për rinin ton. Ky është kjo është tokë e shenjtë jona. Kemi dhënë shumë sakrifica, shumë gjakje, shumë mund. Ne duhet bashkarisht të jetojmë këtu, të krijojmë familje këtu. Krijojmë të ardhme në Kosovë, ky është vendi jonë. Ndërsa kryeministri në detyrë Amusha Radinaj i ka kujtuar elektoratit arritjet në ekonomi dhe mirëqenien e qytetarëve. Shiqoni, a muim ne mu kujdes për pleqtë tonë, për pensionistët, a muim me bo pagën minimale 250 euro, pra pragun e poshtëm, që nënkupton pastaj, që çdo pension, çdo pagesë publike, mos më ra asë një në 250 euro. Na kemi rritjen tash, mbi 4%. Na muj me e bo 6% rritjen, në 2 vjetë e para. Na muj me shku derin 8% rritje. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 6 tetorit vinë pas dorëheqjes së Ramusha Radinaj nga posti i kreut të qeverisë, pasi ai u thirr në gjykatën e Hagës për krime lufte. Ministri në detyrë për punët e jashtme Gent Cakaj dhe homologët e vendeve anëtare të kartës SBA Adriatik zhvilluan një takim jo formal ku ishin pranishëm edhe ministrat e jashtëm të vendeve vëzhguese të iniciativës. Në fokus të bizedimeve ishte perspektiva integruese e vendeve të Ballkanit Perëndimor, si dhe forcimi i bashkëpunimit rajonal. Në një postim në rrjetin social Facebook, ministri Cakaj ka sqaruar se antarësimi i Kosovës në këtë nismë është i një rëndësie të veçantë nga pikpamja e sigurisë dhe thellimit për caktimin euroatlantik të Ballkanit Perëndimor. Këtë vit vendi ynë ka marrë kryesinë e kartës SBA Adriatik, e cila është nënshkruar më 2 maj të vitit 2003 në Tiranë nën kujdesin e SBA-ve. Ajo ka patur në fokus integrimin euroatlantik të vendeve të rajonit. Kosova dhe Serbia nuk marrin pjesë në këtë iniciativë, por janë ende vende vëzhguese. Fëmijët e Tiranës do të kenë mundësi të ndjekin në fundjavë shfaqjen Premier Aladini, por pjesë këtë radhë do të ngjitet në teatrin e kukullave si një muzikal. Mirë se keni ardhur në qytetin e intrigave, tapeteve futuroze, xhindëve dhe
Teatri i kukullave ka zgjedhur të sjellë në fundjavë një premierë për fëmijët. Fjala është për personazhin e njohur të perallave arabe, Aladinin, por që këtë radhë vjen si një muzikal. Regjizori Endri Çela, të cilët i është besuar premiera, thotë se kjo zgjedhje vjen pikërisht për mesazhet që përcjell përalla. Po vepra flet në tre linja, vepra flet për miqësinë, vepra flet për dashurinë me njëri tjetrin, flet edhe për gjithë afeksionin që duhet kemi ne, për t'i parë gjërat ndryshe. Ky është i treti muzikal që vjen në skenën e teatrit të kukullave dhe pikërisht nga i njëjti regjizor, që këtë gjini e shikon mjaft interesante për ta shtuar në kalendarin artistik. Vepra të mia, domethënë për fëmijë, unë i trajtoj si musical. Unë kam një afeksion të madh ndaj muzikës, dhe kur muzika gërshetohet me teatrin në formën e musicalit, për mua është ideale, është perfektja. Premiera do të luhet në skenë për fëmijët të shtunën dhe të dielën në orën 10:30. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Mirupafshim.